Sheshi përpara parlamentit në kryeqytetin Ukrainas Kiev u shndërrua në arenë përleshjesh mes protestuesve dhe policisë. Më shumë se 100 policë mbetën të plagosur nga shpërthimi një granate që u hodh nga njëri prej protestuesve. Demonstruesit kundërshtonin miratimin nga parlamenti të amendamenteve kushtetuese për decentralizimin e vendit. 30 persona raportohet të jenë arrestuar nga policia, pasi protestuesit tentuan të çanin kordonin e sigurisë dhe të hynin brenda ndërtesës së parlamentit. Një pjesë e tyre sulmuan me shkopinje bomba tymuese forcat e rendit që u kundërpërgjigjen me gaz lociellës. Pavarësisht tensioneve jashtë ndërtesës, ligjvënësit votuan për të dhënë më shumë pushtet zonave të kontrolluara nga rebelët prorus Luhansk e Donetsk. Autonomia më e madhe për këto zona ishte një pikë kyçe e marrëveshjes së Minskut.